Forcat ruse dhe ukrainase janë angazhuar në luftime të ashpra për qytetin e Soledar në lindje të Ukrainës, kontrolli i së cilës do t'i mundësonte Moskës avancim të mëtejshëm për kapjen e të gjithë rajonit të Donbas. Grupi femkeq i mercenarëve Wagner, i cili po drejton ofensivën, pretendon se ka marrë kontrollin e qytetit së minierave të Kripës, por tha se ka ende xhepa të rezistencës ukrainase në qendër. Njësit e Wagner kanë marrë kontrollin e plot të Soledar, por luftimet urbane po vazhdojnë në një zonë të kufizuar të qytetit. Por ushtria ukrainase mohoi rënien e Soledarit, ndërsa e krahasoi betejën për qytetin me ato të luftës së dytë botërore. Qyteza nuk është nën kontrollin e Federatës Ruse. Betejat e ashpra po zhvillohen aktualisht. Intensiteti i betejave atje mund të krahasohet me luftën e dytë botërore. Gjithashtu Kremlini nuk e ka shpallur fitoren në Soledar, ku pranoi se ka pësuar humbje të mëdha mes trupave ushtarake. Verifikimi situatës në qytetin lindore është i pamundur, por sipas raportimeve, shumë prej banorëve atje janë larguar. Një fitore në Soledar do të kishte vlerë simbolike, ushtarake, por edhe komerciale për Moskën, pas disfatave të shumta muaj të fundit. Në një deklaratë zëdhënës i Kremlinit Dmitri Peskov, tha se presidenti Putin bete i përkushtuar për negociata me Ukrainën, dhe se Rusia do të preferonte të arrinte qëllimet e veta me mjete politike dhe diplomatike. Por në kushtet kur presidenti Ukrainas nuk dëshiron të ketë asnjë kontakt apo dialog me ne dhe kur Perëndimi hezitonte të lejoj Kievin për të treguar fleksibilitet, nuk shohim ndonjë mundësi reale për bisedime paqeje. Presidenti Zelenski njoftoi se ka revokuar shtetësinë për 4 ligjvënës Ukrainas të dyshuar për tradhti, 3 prej të cilve janë pjesë e një partie të ndaluar pro-ruse.